Vështirja e fundit për të gjithë deputetët që ende nuk kanë votuar që të marrin pjesë në votim. Kemi edhe një deputete që do votoj. Komisioni zgjedhor pas procedurës së votimit të shefit dhe punimit të votave të deputetëve të kuvendit për zgjedhjen e një antarit të burtit të radiotelevizionit të Kosovës nga radhë të komunitetit shqiptar në seancën plenare të mbajtur me 12 fond 2024 konstaton. Votat e fituara për kandidatet e propozuar për zgjedhjen e një antarit të burtit të radiotelevizionit të Kosovës nga radhë të komunitetit shqiptar janë: në votim kanë marrë pjesë 80 deputetë, të pavleshme 4 me votime. Ide Bytyshi ka fituar 71 vota, Bol Sariu ka fituar 5 vota. Ide Bytyshi, zgjedhet në antarë të burtit të radiotelevizionit të Kosovës nga radhë të komunitetit shqiptar me mandat 2 vjeçar. Mirë, të ndëruar deputetë, do marrim një përshim të shkurt, që jemi